Ministri Punëve të Brendshme i Kosovës Xhelal Sveçla në një konferencë për media ka folur për gjendjen e veritë të vendit pas trazirave të një ditë më parë. Ai tha se të dhënat e para tregojnë se një pjesë e kriminalëve vinë nga radhët e ish-pjestarëve të policisë së Kosovës. Sipas tij, këto grupe të mbështetura të drejtuara nga Serbia dëshmuan edhe një herë se janë kundër të drejtës fundamentale të qytetarëve të këtyre komunave për të vendosur dhe zgjedhur drejtuesit e tyre lokal. Sipas ministrit, gjatë sulmeve janë përdorur shok bomba, granata dore dhe armë zjarri dhe për rastin policia në bashkëpunim me prokurorinë speciale i ka cilësuar ngjarjet si sulm ndaj Rendit Kushtetues, kurse veprimtarin terroriste. Policia dhe prokuroria speciale janë duke u angazhuar në maksimum që të gjithë kriminalët të përfshirë në këtë sulm terrorist në institucioneve tona të sillen para drejtësisë, tha Xhelal Sveçla.